tre futbolistët shqiptarë më të paguar, Mario Mitaj 3 milion euro, Elzeri Pizaj 2.5 milion euro dhe Berat Gjimshiti 2.2 milion euro. E kjo saj pikërisht rroga është arsye pse duan të alargojnë nga Lazio, sepse është në fund karrierës, rendimenti nuk e ka të lartë, edhe duan të lirojnë bugjetin, nuk e ka rendimentin e lartë, dhe duan të alargojnë. Mitaj largimi ti në Arabi, i mbush xhepat, si thua, është çik skeptike fakti pse një djalosh. Se zgjidhi Arabin. Po, i djalosh largohet nga Europa për stimulim të tjerë. Ronaldo nuk. Seriozisht e ke? Është skeptike, por është. Jo, për mua është fare skeptike, do bëhet njëta gjë si të njëjtën gjë si Mario Mitaj. Do të vrap ti dega me vrap do merr lekë. Jo, do shkruaj do merr, po këtu ç'ka bëhet? Po këtu ç'ka bëhet? Si ka lëshi dash shpirtin se morën kombëtare. Iki vllat marr ato 2 milionë kontare, bre. Si, nga kontare, me nga. Të shkoj, ja, klubi pra, të shkoj të marr lekën, marr kontratën, vi me 18 milionë euro në xhep, e të ketë siguruar tre breza se çu po duket ky vend. Në Holland, në rast paralel, nuk është thirrur më kontare. Tu morën 5 milionë euro ka marr bashkia nga që ishim vjet kryeqyteti evropian i sportit. Ke parë një investim 5 milionë euro shtip, po të pyes, a jeton në Tiranë? Jetoj në Tiranë. Ke parë një gjë që bën 5 milionë euro? Janë të njëjtë autobuza. Të shqipë për autobuza një iniciativa private. Ke qilëbërim, ke pyllin orbital që po bërë. Kemi pyllin orbital. Ke infrastrukturë shkollore. Sporti gjeneron të ardhra, këto e shojmë, se si administrate për dorën të ardhra. Ne nuk jemi Finlanda. Ne hargjojmë më shumë lek, kur ndeshjet janë jash, pra si gjishtë europiani shkojnë më shumë shqiptar nga Shqipëria për të parë ndeshjet jasht, apo vinë nga diaspora kur ka ndeshjet komtares në Shqipëri? Po, më shumë jasht. Shqiptarët kam tendencë për të dalë jashtë, për të mbështet kombëtaren. E konsiderojnë dhe një lloj turizmi? Nuk është se konsiderojnë, po do të thënë e kanë atë ndjenjë për ta shoqëruar kombëtaren. Event shpirtëror e kanë, dhe e ndjejnë dhe si më thënë e javin shpirtin aty në fushë. Këtë gjë nuk e bëjnë tjerë. Pastaj tifozat veçantë kanë vënë si anglezët, po nuk bëhet fjalë për vende me 40 milion banor, se po vinë 1.000 tifoza nuk, apo 2.000 tifoza nuk është ndaj problema. Pra shqiptarët dallohen për këtë, po, e shoqërojnë dhe e shpenzojnë. Tifozët kosovarë të cilët vinë për kombëtaren, qëndrojnë një natë në Shqipëri apo është ditore gjithmonë? Në përgjithësi qëndrojnë, ata konsiderojnë Shqipërinë. Sepse ata kanë qenë në vite mbështetje shumë e fortë. Po e konsiderojnë Shqipërinë si tur të plot, pra nuk vinë vetëm thjesht për sportin. Ata e dashurojnë Shqipërinë. Durrësin, Tiranën e kanë si shpinë e tyre, pa veriun nuk diskutohen.